بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Allahun e lavdërojmë, atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë mbrojtje prej Allahut Azza wa Jall, kërkojmë mbrojtje te Allahu Azza wa Jall prej të këqijave të shpirtave dhe veprave tona, atë të cilën e udhëzon Allahu nuk ka kush që humb, ndërsa atë të cilën e humb nuk ka kush që udhëzon, dhe dëshmoj se nuk meriton të adhurohet askush më të drejtë përveç Allahut, i cili është një dhe nuk ka shok, dhe dëshmoj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij. Edhe sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me mësimet e radhës nga libri e Imamit Tirmidhiut që ka të bëj me virtytet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe në mësimin dhe dersin e kaluar kemi fol në formë përmbledhur në atë se si është duk pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe cila ka qenë pamja dhe fizionomia e tij. Edhe sonte me lejen e Allahut Azza wa Jall do të vazhdojmë me disa detaje, me disa nëntituj që autori ka vendosur në këtë libër me përmbledh çështjen e pamjes dhe dukjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Para kësaj, apo mësimin e radhës, autori ka filluar me spjeguar për vullën e pejgamberisë. Ka se realisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është vula e pejgamberve dhe me të është përmbyll misioni pejgamberllëkut dhe nuk ka ma pejgamber mas tij. Dhe çdo kush që vjen dhe pretendon se është profet, është i dërguar i Allahut Azza wa Jall, ai është gënjeshtar. Mirë po, edhe pse është përmbyll pejgamberllëku me të, Allahu Azza wa Jall kohë pas kohe dërgon dietar të cilët e ripërtrin fenë e tij, i largojnë ato që i është në vesh kësaj feje dhe i ngjallin disa gjëra që harrohen nga feja e tij. Mirë po nuk është fjala kur po flasim me këtë mësim për vullën e pejgamberve me tregu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është vula e gjithë pejgamberve dhe me të është përmbyll pejgamberllëku. Mirë po vula e pejgamberve apo vula e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është një shaj që Allahu Azza wa Jall e ka vendosur dhe e ka lënë në trupin e tij, përmes të cilës e kanë njoft ata që kanë pas njohuri nga librat e mëparshme se ky është ai pejgamberi që është premtuar se do të dërgohet pas Musait dhe Isait alayhi salatu wassalam. Pra thjesht ata të cilët kanë pas dituri të librave prej krishterëve dhe hebrejve janë paralajmëruar se pas pejgamberëve të tyre do të vjen një pejgamber të arabët dhe është cilësuar edhe me emër, siç e thek Allahu Azza wa Jall çështën e emrit në Kur'an. Mirë po janë informuar edhe me disa cilësi që veçohet ky pejgamber nga të tjerët, siç do të marrim hadithin e Salman el-Farisi, se atij është treguar nga një krishter se ky pejgamber nuk e han sadakan, qofse dikush i afron sadaka, ajat nuk e pranon dhe nuk e merr. Të kundërtën, qofse i ofrohet një dhurat, një hedije, e pranon atë, dhe prej gjështjave që i është informuar Selmani nga një krishter dietar i tyre është se ai pejgamber
e ka një vule, ka një shej që përmes saj kuptohet se ai është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, fillimisht do t'i ceko shkurtimisht 3 gjëra. E para, ajo që kjo shenja a ka lindur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me të, apo me kalimin dhe me rritin e tij i është paraqitur kjo shenjë. E dyta, ajo që veç e cekëm, se për këtë shenjë janë paralajmëruar pasuesit e librave krishterë dhe hebrejt se dallohet pejgamberi që të vjen te arabët, edhe e treta, cila ka qenë kjo formë e kësaj shenje. Sa i përket se a ka lindur me këtë shenjë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo me rritin e tij është paraqit kjo shenjë, disa prej dietarëve thojnë se këtë shenjë nuk e ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka lind. Mirë po, i ka ardhur apo i ka shfaq pas lindjes me rritin e tij, e sidomos e lidhin me çështjen kur i është hap gjoksi dhe që Allahu azza wa jall përmes melaçeve ja ka pastruar zemrën, dhe me kthimin e zemrës në gjoksin e tij dhe mbylljen e saj është paraqit edhe kjo shenjë e pejgamberllëkut. Ndërsa çështja e dytë, vetëm se e kuptuam se edhe ata musliman, edhe ata shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që kanë insistuar me e pa, kanë insistu se kanë dëgju prej atyre pasuesve të librave se ky pejgamber që do të paraqitet te arabët do të ketë një shenjë të veçantë në trupin e tij që e dallon dhe përmes të cilat dallohet se është pejgamber. Ndërsa sa i përket, do të thonë se çfarë forme ka qenë, thjesht ka qenë një copë mbënjishi që ka qenë në pjesën e shpinës mes dy krahëve, ka anë e majt e trupit e tij sallallahu alaihi wasallam, e ka pas madhësinë sa një vezë e një pollumbi, apo ka disa transmetime, ndoshta pak më e madhe sa më e bë grusht në shuplak grusht. Thjesht e ka pas ngjyrën së trupit me disa qime për rreth, dhe kjo ka qenë ajo shenja që është veçuar dhe përmes cilës e kanë ditë ata që kanë pas njohuri dhe informata prej pasuesve të feve tjera se kjo është shenja se ai është ai njeriu për cilën kanë paralajmëruar pejgambert para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe unë nuk do t'i ceko gjithë hadithet që i ka cek autori, do të mundohem i cek vetëm hadithet që janë të vërteta, dhe duke mos i përsëritur në qoftë se kanë kuptimin e ngjajshëm. Hadithi i parë është vëllezër të nderuar, hadithi Said bin Yazid, thotë se më ka dërguar tezja ime në ditë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i thotë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ky nipi im po ankohet është smut. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përkthel kokën e tij dhe bën dua tjetë i bereqetshëm. Merr abdes dhe me atë ujin që ka mbet pas abdesit e tij e ka pirë dhe thot u vendosa, u pozicionova pas shpinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pash mes dy krahëve të tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe më thonë këtë supë të mishit, dhe më thonë që ishte me një madhësi, dhe më thonë të vogël, këtë rast nuk e ka përmend pollumbin, po ka përmend një shpez tjetër që parafërsisht është ngjashme edhe me vezën e plumbit. Mirë po du vetëm më nal në këtë hadith, me cek shkurtimisht disa dobi për këtij hadithit. Se si ka qenë afërsia, butësia e mëshira e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me fëmijë, sidomos që kur i është afruar ndonjë fëmijë e ka përgdhel kokën e tij që thjesht me një ngrohtësinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ka bërë dua për të që të jetë i bereqetshëm.
Dhe thuhet se Sa'ib bin Yazid prej sahabive, një prej transmetuesve të hadithit, thotë se e kam parë 94 vjet, i kishte në mosh, ishte i drejt dhe kishte shiqim dhe dëgjim të pastërt. Dhe kjo ishte ajo që dhe vetë thënte se kjo është prej duas që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bë për mua kur ishte i vogël. Dhe kjo është prej sahabive të fundit që ka vdekur në Medinë. Nuk ka qenë për gjithë sahabive të fundit që ka vdek. Mirë po, sahabia i fundit që ka vdek në Medinë ka qenë kë Sa'ib bin Yazid dhe i ka pas 96 vjet. Hadithin tjetër, vëllezër të nderuar, është se një prej sahabive ka pas emrin Rumejthe, domthon grua. Thot në ditë në luftën e Ahzabit, luftin kur kanë bë Kurejshitët aleancë me fise tjera për me luftu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Bile jo vetëm me fiset e arabëve, po në fund bojnë edhe aleancë edhe me jahudit që ishin mbrana në Medinë. Dhe në këtë luftë plagoset një prej sahabive më të shuar të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe kishte emrin Sa'd bin Muadh. Dhe po në këtë luftë, pas kësaj lufte, edhe ky sahabi vdes, mirë po kjo gruaja që po e transmeton këtë hadith, isha thot shumë afër trupit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa që me dasht me e puth atë pjesë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kum pas mundësi për afërsisë që e kam pas. Dhe kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ka thonë se është dridh arshi froni Allahut azza wa jall me vdekjen e Sa'd bin Muadhit. Arshi, vëllezër të nderuar, është një krijesë e madhe që Allahu azza wa jall e ka përshkruar në Kur'an se është për krijesave më të mëdha që Allahu azza wa jall i ka krijuar. Ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se kur të lypni xhenet, kur të lypni diçka Allahut, lypni xhenetin Firdaus, sa është mesi xheneteve dhe është xheneti më i lartë, e që përmbi këtë xhenet është arshi i të mëshirshmit. Apo ka në hadith tjetër që përshkruan madhësinë e këtij arshi, se thot është krahasimi i qiellit dhe tokës, në krahasim me kursin. Ajetul Kursi. Kursin e Allahut azza wa jall thot është si një hallkë e vogël nëse hudhet një shkretin. Mirë po thot edhe vetë kursia në krahasim me arshin e Allahut azza wa jall është paqe vogël. Dhe ka në hadith tjetër pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se këto arsh e mbajnë melaçet e Allahut azza wa jall, e thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më është lejuar me fol vetëm diçka për këto melaçe, thot mesin e supës dhe veshët të këtij, fundit të veshët të tyre melaçeve, është domethënë një distancë kohore të thimit 500 vite. Thjesht është krijesa më e madhe, e që përmbi këtë krijesë është Allahu azza wa jall. Duke mos e komentuar, duke mos u thelluar më tepër në çështjen e arshit apo diçka tjetër, më mjaftu ashtu siç e kanë kuptuar shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë gjë, se Allahu azza wa jall është përmbi arsh, ashtu siç ka paralajmëruar pejgamberi Allahu azza wa jall në Kur'an, Ar-Rahmanu 'ala al-arshi istawa. Allahu azza wa jall është përmbi arsh. Se për ndryshe, në qoftë se një njeri nuk beson se Allahu azza wa jall është mbi krijesat e tij, në këtë rast është mbi arshin e tij, atëherë ose duhet me besu se Allahu azza wa jall na'udhu billahi është në çdo vend dhe është i përzier me krijesat e tij, e që këtë besimtarën nuk duhet me besu,
ose duhet me besu një besim tjetër që të thotë se as Allah nuk është lartë, as poshtë, as mrena krijesave, as jashtë krijesave, e që realisht me këto veçori nuk cilësohet vetëm që nuk ekziston. Pra në qoftë se nuk beson ashtu siç ka ardhur në Kur'an dhe sunet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se arshë krijesa më e madhe e Allahut azza wa jall dhe mbi këtë krijesë është Allahu azza wa jall, ose kemi besu që Allah nuk ekziston hiç, ose kemi besu që Allahu azza wa jall është çdo kon, e që të dyja janë besime të kota. Hadithi tjetër vëllezër të nderuar që ka folur lidhje me këtë vullën e pejgamberisë është hadithi Selmanit El Farisi, të më thonë që ka qenë me origjinë persiane dhe ka pas një shtektim bukur të gjatë derisa u bë musliman, nga se persianët kanë qenë zjarrputista e pas zjarrputizmit është takuar me krishterë e prej një dietare të krishterizmit e tjetrit deri te i fundit, i cili e ka paralajmëruar me këto cilësi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po është mirë vëllezër të nderuar që secili prej neve më nal edhe më gjet historinë e këtij sahabie dhe më shiku edhe me lexu se më të vërtet ka dobi të mëdha. Mirë po, ne të cekëm më të përse ka cekë edhe autori këtë hadith, thotë se kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se përfundimi i tij kur ka ardhur në Medinë ka qenë rob të një jehudi. Mirë po ka dëgjuar se është paraqit një pejgamber të arabt njerë Mekë, masandej është përngun në Medinë, dhe ky ka pas një ori prej pasuesve të librit thjesht prej krishterëve, dhe hoxha i fundit me cilën ka pas, më falni, dietari i fundit i krishterëve që ka pas kontakt me të, ka treguar se do del një pejgamber, nga se nuk ka më njeri si unë mbi sipërfaqe tokës, mirë po është afruar koha e daljes e ardhjes në pejgamberi, e që do del te arabt, i tregon domethënë edhe qytetin, do të jetë mes dy vendeve apo dy pozita vulkanike, e që mesin e tyre ka të mbillura palme, e që realisht është një përshkrim që është përshkrimi i Medinës, se kush e din Medina është vend vulkanik në kohën e lashtë, dhe thjesht kanë qenë dy vulkane që kanë qenë aty, po mirë po është i njohur që në mesin e këtyre dy vulkaneve është mbillur me hurme. Dhe kur dëgjon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur në Medinë, dhe para se më ardhur në Medinë sallallahu alaihi wasallam fillimisht u nalën në Quba dhe kanë qëndruar pothuajse 2 javë ditë aty dhe kanë ndërtuar xhaminë e parë Kuban, që quhet sot xhamia Kubas. Ky shkon me një enë hurme dhe ja afron pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: kjo është sadaka për ty dhe për shokët e tu, nga se një arë për rrugë dhe nuk keni çka të hani. Edhe me të dëgjuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se po i thot sadaka, thot largone. Disa transmetime ka ardhur që e ka larguar nga vetja vet, mirë po shokët e tij i ka lejuar të ngrënin. Të nesërmen, se realisht u vërtetu një cilësi që e dinte Selmani. Të nesërmen e bjen prap një enë të ngjashme me hurme dhe i afron pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me shok dhe i thot: kjo është dhuratë për ty dhe shokët e tua. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam han prej atyre hurmeve dhe u vërtetua cilësia e dytë dhe po i mbetet cilësia e fundit, edhe ajo është me pa atë vullën, atë pjesën që e cekëm të mishit, që është e veçantë në gjokën e shpinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe i afrohet dhe e sheh. Masandej ky e pranon Islamin, mirë po ishte arab te ky Jahudia dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i tregon se do të bëjmë një zgjedhje, disa hurme do t'ja mbjellëm aty Jahudis dhe disa të mira materiale për para do të mundohem t'ja sigurojmë thjesht që ti të lirohesh. Ja kanë kurzu dikun një 300 hurme apo domethënë bim të hurmes t'ja mbjell dhe një sasi caktuar parash që të lirohet, edhe
çdo sahabi gati ka ndihmuar këtij njeriu që të mbjell ato hurme, edhe vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë për atyre pjesëmarrësve, dhe me thonë që ka marrë pjesë në mbjelljen e këtyre hurmeve, dhe tregohet se një prej hurmeve nuk ka bi, e kur ka pyet se kush e ka mbjell këtë hurme, ka thonë në transmetim Omeri, në transmetim ka thonë vetë Selmani unë e kam mbjell, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka shkul atë dhe ka mbjell dhe ka bë po në të vetë prej bereqetit që Allah azza xhali ka thonë këtij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hadithi i fundit vëllezër të nderuar në lidhje me këtë temë është një hadith e një sahabie tjetër që ka pasën Abdullah bin Stergjis, thotë se ka ardhur me disa njerëz te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe insistoja që të sillen t'i dalë mbrapa pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të shoh këtë vulën e pejgamberllëkut. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të kuptuar qëllimin e tij, e menon e largon rrobën që ka pas mbi shtëpinë e tij dhe ja lejon me e pa dhe e tregon se çfarë forme ka pas. Domethënë kjo ka përshkruar domethënë me një madhësi pak më të madhe, sa me bë domethënë dorën ngrosht dhe për rreth thot ka pas disa çime që ka anuar ka pak domethënë ka e kuqja. Edhe pse shumica transmetimeve ka ardhur domethënë se nuk ka qenë e kuqe, mirë po ka qenë sipas ngjyrës së trupit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po ky pasi që arrin qëllimin i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Ghafar Allahu laka ya Rasulullah. Allah i të fal ty o pejgamberi Allahut. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pja kthen walak edhe Allah edhe ty të falt. Vetëm po du më nalë me këtë fjalë vëllezër të nderuar me përshkrua dhe me kuptu modestinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me krahasu se si dhe prej neve vetën tonë nëse vjen dikush na thot Allah i të falt. Me herë do të keq kuptojmë se çfarë mëkati unë bona, ama jeti më i mirë që po kërkon për mu falje, jo për vete, e kështu me radhë, mi po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mëshirës së modestisë së tij thot edhe ty të falt. Ashtu siç bënë dua për mua më fal, Allah azza jalla na fal dyve së bashku, ndërsa ata që ja transmeton këtë hadith ishin tabiin që nuk e kishin pas fatin me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ashtu siç nuk e kena pas na. Dhe i thot a e patë fatin që pejgamberi të bën dua dhe të kërkon falje për tyje, thot po, kësë realisht duat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk refuzohen dhe në pranuara, mirë po për mi ngushëllue edhe ta prezent edhe neve, i thot ky shok thot se dhe për juve ka pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dua kur i ka thënë Allah azza jalla në Kur'an wastaghfir li dhanbika walil mu'minina walil mu'minat, dhe kërko falje për mëkatet tua pejgamber dhe mëkatet e besimtarëve dhe besimtarëve. Mirë po, një çështje që duhet me ditë vëllezër të nderuar çaj përket istigfarit, se shumë njerëz lidhen për këtë istigfarin dhe keqkuptimet rreth tij dhe mendojnë se istigfar duhet me shku mi kërku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pas vdekjes që të kërkon istigfar ai për neve. Na po e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për disa sahabi në mënyrë konkrete ka bërë dua, e ka kërkuar falje për ta, për disa në mënyrë përgjithshme ashtu siç e ka urdhëruar Allahu azza wa jalla në këtë ajet. Mirë po nuk guxon askush të ketë bindje që duhet të shkon pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam te varri i tij, dhe t'i kërkoj atij që ai të bën dua për të, dhe të kërkon falje për të te Allahu azza wa jalla. Nga se këtë nuk e ka bë askush prej sahabive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam pas vdekjes së tij, bile ka ardhur në mënyrë direkte. Një ditë ishte Aisha radiallahu ta'ala anha smut dhe po e vajton, po dhët që po më dhem koka. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pak me relaksu atë, po i thët në qofë se unë jam gjallë,
Domthonë ti vdes, unë do të bëj dua dhe kërkoj falje për tyje. Thjesht, pavarësisht se pejgamberi sallallahu e ka thonë në formë shakas dhe thjesht që me lehtësu Aishës radiallahu ta'ala në atë gjendje, kuptohet për këtij hadithi se i ka thonë sikur të kisha qenë gjallë e të vdes para meje, do të kisha bërë dua për ty, që do më thonë se pasi që të vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk bën dua ai për askënd, mirë po duhet secili të bëjmë dua për veten tonë. Dhe me kaq për përmbylli këtë temë, mos më zgjonu në detaje më tepër, me kalue në temë tjetër, e që është plotësim i mësimit kaluar, e që ka të bëjë vëllezër të nderuar me flokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se i pa të premtuar se është një mësim i veçantë që i detajon edhe më tepër çështjen e flokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur disa transmetime në lidhje me flokët e tij. Disa kanë ardhur se i ka pas deri te mesi i veshëve. Disa transmetime ka ardhur se i ka pas deri te fundi i veshëve. Disa transmetime ka ardhur se i ka pas, domethënë deri në mes qafë, domethënë mes supeve dhe veshëve. E disa transmetime ka ardhur se i kanë prek edhe supet e tij. Domthonë që i ka pas të gjata deri sa i kanë prek edhe supet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto dietarët kanë dhënë mendime. Mendimi i parë që më i saktë është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam herë i ka pas flokët më të gjata e i kanë mrinë deri në supe, herë i ka pas më të shkurta që ju kanë afruar domethënë deri te vesht apo deri te mesi i veshëve. Ndërsa është një mendim tjetër se thojnë se kush e ka pa nga mrapa e ka pa se flokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë mri deri te supet. Ndërsa kush e ka pa në profil dhe anash e ka pa se anash nuk i ka pas atë gjata, po i ka pas deri te mesi i veshëve. Dhe kjo është një mendim, mirë po ndoshta mendimi më i saktë është ajo që tham se domethënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pas herë më të gjata, herë më të shkurta, ashtu siç e kanë përshkruar domethënë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një prej tyre është Anas ibn Maliku, që thotë se ka qenë flokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri te gjysma e veshëve. Ndërsa ka një hadith nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila ka thënë se i ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam flokët e gjata deri mes supeve dhe veshëve të tina. Ndërsa në mësimin e kaluar e kena marrë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam as nuk i ka pas flokët e drejta, tërësisht të drejta, pas nuk i ka pas të drejta komplet, po i ka pas në mes asaj të drejtës dhe flokëve të drejta. Fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pas flokët, i ka pas të lshuara, nuk i ka nda as djathtas as majtas. Se ka ardhur një hadith se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka pa mushrikët politeistët që ka jentuar në Mekë dhe në Medinë dhe në Gadishun në Arabik, se ata i kanë nda flokët në mes. Ndërsa pasues të librit në këtë rast, krishterë dhe jaudit, nuk i kanë nda, por i kanë shu. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se më përqefi e ka pas mi pasues të librit, në më thonë që kanë pas një ori nga librat qiellor, se mi pasu mushrikët politeistat që nuk kanë kurfar bazë hyjnore. Mirë po, në fund të jetës e tij, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas tradit që t'i ndonë në mes, dhe më thonë një pjesë djathtas dhe një pjesë majtas. Dhe thonë është një bashkim i kësaj që ka ndodhë, që në fillim nuk ka dashur mi basi mushrikët që i ka nda, e masane i ka nda se realisht ka fundi jetës e tij mushrik më nuk ka pas. Se shumica fisëve dhe më thonë e kanë pranuar islamin dhe nuk ka pas më kanë me kundërshtu. Vetëm që ka pas masane me kanë me kundërshtu kanë pas
pasues të librit, këtë rast krishter dhe audit, edhe në këtë rast i ka kundërshtuar, nuk e ka lënë më të zgjatëra, po i ka nda në dy pjesë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e që pe kësaj kuptojmë vëllezër të nderuar që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dashur për muslimanin dhe muslimant me kriju një identitet, një personitet pavarur që mos me i përngja askujt, e sidomos ata të cilët nuk janë musliman, e sidomos atyre që nuk kanë bazë hynore dhe të libat qiellor, dhe më thonë si në rastin konkret të politeistët. Çështja se do të marrim tash çështjen e kërhjes së flokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka ardhur se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është për kujdes për këto flokët e tij. Mirë po për kujdesja e tij ka qenë mesatare. Qofse i kujtohet në mësimin e kaluar kemi folur se pe veçorive që Allahu azza wa jalla ja ka lënë fesë të tij dhe këti pejgamberi është që është mesatar. Mirë po edhe në krijimtari, edhe në edukat e ka lënë mesatar. Thash në krijimtari, as nuk ka qenë shumë i gjatë, as shumë i shkurt, as nuk ka qenë shumë i gjerë, as shumë i holl, as nuk ka pas flokët, tërësisht të drejta, as të drejta. Po në rastin konkret kur ardh puna mu përkujdes për flokët, është përkujdes për flokët, mirë po nuk e ka tepru edhe me kalu kufit. Mirë po si që ka ardhë në për disa hadithe, rastin konkret për Aishës radiallahu ta'ala anha, thëtë se ja kam krih flokët pejgamberit sallallahu dhe unë e kam qenë në ciklin mujor. Edhe me qëllim e ka përmenë Aisha radiallahu ta'ala anha këtë fjallin më kam qenë në ciklin mujor, nga se thjesht tradita e feve tjera, e popoj tjera, që Allah azza jall nuk i kanë ndriçuar me islam, ka qenë se kur është gruaja në ciklin mujor, janë të papastërta që nuk bën as me nejt me të, as me hongër me të, e kurse si me flajt me të. E Aisha po e tregon se unë ja kam kreh flokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pse kam qenë gjatë ciklit, se të këto gjërat në fenë islame nuk kanë bazë, përkundrazi feja islame e nderon dhe respekton gruan si qenie njerëzore. Hadith tjetër vëllezër të nderuar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e transmeton nga Enes ibn Maliku se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përveç që është për kujdes edhe për dukjen edhe për flokët e tij, ndonjëherë edhe i ka ly flokët me vaj. E në rastin konkret thot Enes ibn Maliku, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i lyente flokët e tij me vaj, t'i zbukuronte edhe flokët edhe mjekrën e tij, bile ka në transmetim se kur i lynte flokët e vendoste një robë mes trupit dhe flokëve që mos të pikante vaji për flokëve të tij. E ka pas tradit që kur i ka kreh flokët të fillon nga ana e djathtë, po jo të me kreh flokët. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka pas çështjet preferuar dhe të pëlqyer që të filloj edhe në pastrim nga ana e djathtë, edhe kur ti kreh flokët ka ana e djathtë, edhe kur ti modh këpucët, ti modh nga ana apo kanë këmbë e djathtë. Thjesht çdo punë të hajrit, hyrja në xhami, veshja të rrobave, mbathja e këpucëve, përshëndetja njerëzve, mi u dhon diçka, me marr diçka, thjesht çështje që janë të ndershme për traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka qenë që ti filloj dhe ti bën me dorën e djathtë. Përkundër, kur ka qenë ndonjë gjë, qoftë ajo hyrje në banjo apo në WC, qoftë dalje prej xhamie, apo gjëra të ngjashme që i ka bërë me dorën apo me këmbën e majtë dhe nga ana e majtë. Dhe hadithi i fundit është vëllezër të nderuar nga Abdullah ibn Mughaffal, thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndaluar me kreh flokët vetëm se kohë pas kohe.
Thjesht pejgamberi s.a.s. për kujdes për flokët. Një ditë ka një njeri edhe e ka pas se i ka flokët e shprishura edhe ka thonë, a nuk pat këtë diçka për mi kre flokët e ti? Apo ka një ditë me një sahabi që i ka pas rrobat e ndytura, e ka thonë, a s'ka pas ujë që ti pastrej rrobat e ti. Mirë, po përkundra kësaj, ka dasht që kjo mos të kaloj në ekstremizëm dhe me tepru, edhe si që shohim dhe dëgjojmë që njerëz tërë ditën mëngjes mbrëmje rrim para pasqyrës, nuk e rregullu veten, ashtu siç bëjnë gratë. Nga se çështja e grave të zbukurohen, Allah azza xal nuk ka nevojë që burri të zbukurohet as tepër, nga se Allah e ka krijuar dhe burrin të bukur nga natyra e tij. Dhe kjo hadith i fundit na tregon se po të krehet, mirë po mos të teprohet, mirë po të bëhet ajo ku pas kohë dhe sipas nevoje. Çështja tjetër që ka të bëjë me flokët dhe mjekrën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam është çështja e çimeve të thinjura të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse ju kujtohet mësimin e kaluar, kemi treguar se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka vdekur parafërsisht në moshën 63 vjeçare, mirë po, si që transmeton e ne sot disa sahabi, nuk e kanë të i kaluar qimet e bardha as numrin 20. Dhe kur e kanë përshkruar se kuj ka pas ato qimet e bardha, e ka pas këtë pjesën mes veshëve dhe syve, i ka pas disa qime mes mjekrës dhe buzës së poshtme, dhe i ka pas disa qime kur i ka do flokët në mes kokës nga ona e majtë dhe djath, disa qime i kanë dokë, në më thonë në aty të mes që i kanë zbardhë. Dhe kështu të tregon Enes ibn Maliko se nuk ka pasur vetëm se disa qime. Mirë po, ka një hadith nga Gjabir bin Semura se thot a i ka pas pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo si i ka pas flokët, i ka pas dhe më thonë të thinjura, ka thonë qofë se i ka lyer me vaj, nuk i është në pa ato qimet e zbardhura të thinjura. Mirë po në qofë se nuk i ka lyer, ju kanë pa ato. Ka një hadith tjetër vëllezër të nderuar, kur ka treguar sebepin pse janë zbardha ato flokë. Se realisht zbardhja flokëve është natyrshmëri, që Allah azza xal me kalimin e kohës dhe shtyrjes në mosh e bën që njeriu dhe më thonë thiret, po dikush thiret ma tepër, dikush ma shumë. Kjo ndoshta kthehet te sebepet e trashëgimisë, mirë po dhe kthehet te sebepet nga herë e angazhimit dhe të preokupimit në këtë botë. Mirë po, dikon e ka preokupim dunjon dhe dunjoja e thin problemet e saj, e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk e ka thit dunjoja që me arrit sa ma tepër, e qysh me arrit sa ma tepër, mirë po thot, shajebet një hudun o e khawatuha. Me kanë zbardh, me kanë thin këto qime, për shkak të surës Hud dhe si motrave të saj, që vinë pas në mënë kësaj sure. E ka një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se kush dën e me pa Gjehenemin apo ditën e Kiametit direkt live që i thojmë ne, dhe të lexon surat edhe Semaun Fatarat, edhe Semaun Shaqqat, edhe Shamsu Kuwirat, që 3 surat janë domethënë prej Juzi Amme, e tash ju informojmë, ndoshta edhe keni dëgjuar, tash ka dalë domethënë një libër i ri e Sheikh Uthayminit që i komenton Juzi Amme, domethënë i komenton edhe këto 3 surat që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka folur për to. Mirë po ajo që po na intereson vëllezër të nderuar është kjo se Kur'anin njeriu nuk duhet vetëm me lexu si çdo libër tjetër edhe me të i kalu. Mirë po Kur'ani esenca e tij është me meditu për të edhe me punu sipas tij. Se këtë e ka realizuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kjo është bë sebeb që mu thi flokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur ka lexuar sure që flasin për ahiretin,
për kiametin, për daljen për Allahut Azza wa Jall, për llogaridhënien për Ati dhe për fundimin e robëve në ditën e gjykimit. Çështja tjetër, vëllezër të nderuar, është se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai ka ly çato flok, çato çime të thinjura në mjekër dhe flokët e tij. E që prapë po them këto ka dy mendime. Disa prej sahabive kanë thonë se nuk i ka ly pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ato flok, ato çime të thinjura, prej tyne është Enesi dhe disa të tjerë, nga se realisht thonë kanë qenë qashtë pakta që nuk e kanë kaluar as 20 çime, që realisht nuk ka pas nevojë me i ly. Bilet, si që ka në hadithin e Gjabirit që e cekëm, kur i ka ly me vaj, nuk ju kanë dukt më ato fëqime të thinjura. Mirë, po këto është fjala a mi ly me kon, që mja undru ngjyrën e bardhë në ngjyrë tjetër. Mirë, po një mendim që transmetohen nga Ummu Seleme e tjertë, kanë thonë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ly, bile edhe të thuat se ka pas një si shishe të ndërtuar prej bakri, të marruar prej bakri, dhe i ka ruajtur disa çime të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe pas vdekjes së tij, dhe kur ja ka treguar dikujt prej tabiinëve dhe i kanë nxjerr, i kanë pasë ato çime, domethënë kanë qenë të lyra. Mirë, prapë se po them ai mendim më saktë është se nuk i ka ly pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po nëse i ka lyer me vaj dhe jo me ndonjë ngjyrë të caktuar. Po e cek vetëm një hadith të nderuar se ka ardhur, domethënë një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e ka pas Abi Rimtha at-Taymi, thot ka ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një fëmijë të tij. Edhe ka pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa është djali yt. Thot po, kjo është djali im, dhe i thot një fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i thot se ky nuk merr kurfar përgjegjësie dhe llogari për punën tua, po as ti nuk merr kurfar përgjegjësie dhe llogari për punën e tij, dhe masandej tregon se e kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ato çimet, domethënë që i ka pas në ngjyrë të kuqe, domethënë ato çime të thinjura. Vetëm dy dobi lidhe me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të nderuar. Traditë e njerëzve të urë dhe të mençur, prej tyre padyshim sahabët, se kanë pas mi marrë fëmijët të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që të shohin dhe të arrin vlerën me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por mirë njëkohësisht me pa dhe me përfitu prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E që na hyn punë dhe duhet me përfitu na prej këtyne rasteve dhe prej këtyne gjëzve të sahabëve, që edhe na me pas tradit me i marrë fëmijët tonë në për mexhliset hajrit, kur shkojmë të një njeri i mençur që kemë mundësi me përfitu edhe te edhe fëmija jot, me marrë dhe me pa domthonë çka është detyria, çka është nderi, çka është respekti, nga se ju e dini na si shoqërinë këtë vend nuk kena pasur universitete deri në kohët fundit. Mirë, po kena pas nder dhe respekt që e kena përcjell gjenerat pas gjenerate, e që e kena fitu të nejtë qoftë në për oda, në për neja, ku ka pas njerëz të meqër dhe turt në ato vende. E kjo ka qenë jo vetëm traditë e jonja, po ka qenë traditë e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kanë marrë fëmijët e që duhet ana kur shkon të një njeri meqëm, ndonjë hoxh, ndonjë mexhlis të hajrit, ndonjë ders që edhe fëmija jonë të përfitojnë. Çështja që po du mund dale që ka të bëjë me aktualitetin ton, se i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot as ti s'ke me marrë përgjegjësi për punën të djalit tën, pas djali jot për punën tua. Nga se ka qenë traditë e ignorancës së xahilietit, qofse dikush ka bën një të keq dhe i ka hejt dikujt hak apo e ka vrarë dikon, kur kanë marrë hakat atjerët, s'kanë marrë hak me vra vetëm personin apo dorasin, po kanë pësu edhe familjarët e tina, qoftë ata vllaznia apo tina. E që kjo traditë e ignorancës fatkeqësisht është edhe prezente në kohën tonë. Fillimisht e marrëm drejtësinë në dorë tonë, e që nuk duhet me kanë kështut, edhe e dyta,
nuk shkojmë qoftë se ta ka zbukuru shejtani më akmer ndaj atij personi që ta ka bërë atë punë, po i përfshin dhe anëtarët tjerë të familjes. E pejgamberi s.a.s. po kërkush nuk merr përgjegjësi as këtë dunja, as në ahiret për veprat e kërkuj. Qoftë ai vëlla, qoftë ai prind, qoftë ai fëmijë, secili do të jetë peng e veprës së tij. Këtë përmend vëllezër të nderuar vetëm si kalim thëzë që është lidhur me ai që po ndodh dhe po dëgjojmë kohë pas kohë në këtë shoqërinë tonë. Mirë po, çështja e lyerjes së flokëve në përgjithësi tash jo për pejgamberin se po për njerëz. Shumë të vërtetë se në shoqërinë tonë nuk i lyn burrat të na flokët. Edhe në qoftë se thinjen. Mirë po për traditës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se i ka urdhëruar sahabit e pejtyne në këtë hadithin që është në për hadithin që ka cik autore, thotë Ebu Bekri ka lyë flokët, edhe pse Ebu Bekri ka qenë një moshë për pejgamberin s.a.s. po ka qenë më i thinjur dhe i ka lyë flokët. Dhe ka ardhur në hadithin tjetër se pejgamberi s.a.s. kur e ka shtliru Mekën, është ardhur dhe ka pranuar Islamin baba i Ebu Bekrit, e ka pas emrin Ebu Kuhafe. Dhe ka ardhur në transmetim se e ka pas flokët dhe mjekrën shumë të bardhë. Dhe pejgamberi s.a.s. mi ka thonë ndronja këtë ngjyrë të flokëve me diçka dhe largon një ngjyrë të zezë. Që nënkuptohet spaku është e preferuar, dhe më thonë në qoftë se i thinjen në flokët dikush më i ly, po edhe në qoftë se nuk i lyn, nuk ka gjë të keqe, se kjo është mes lejimit dhe preferencës, nuk është obligim. Po në qoftë se i lyn, mos i lyj me ngjyrë të zezë, siç ka në hadithin që pejgamberi ka thënë ndroni me një ngjyrë dhe largoni të zezës. Mos i lyj me një ngjyrë që thjesht shoqëria jote nuk e pëlqen dhe traditat i vendit, si me ardh burrë dhe unë zot me lyj flokët me ngjyrë portokallit apo me ngjyrë vjollce ose pembe që thjesht janë ngjyra pa dëshiruara. Apo në qoftë se je burr, mos i lyj mi përngja femnave, nga se pejgamberi s.a.s. i ka mallkuar ata burra që i përngjojnë femrave apo ato femra që i përngjojnë mashkullëve. Dhe lind pyetja se lyrja e flokëve është vetëm kur të thinjen apo bën edhe më herët, si për burra, si për gra. Realisht është një rregull vëllezër të nderuar që është mirë me kuptu gjithna. Se në çështja që ka të bëjmë me këtë dunja, sa çka me hongër, çka me pi, çka me vesh, e gjërat të ngjashme, këto çdo sen është halal. Vetëm sa ka ardhur hadithi ose ajeti prej Kuranit që ka bërë haram, të kundërtën e adhurimit, me adhuru Zotin, me lut Zotin, me nështru Zotit, çdo sen është haram vetëm që ta ka lejuar Allahu. Mirë, po të çështjet e kësaj dunjos, çdo gjë është halal përveç, domethënë, asaj që ka ndaluar Allahu Azza wa Jalla. Në rastin konkret, për me i lyj flokët, si burrat, si gratë, nuk ka kurfar ndalese. Qoftë ato për sebeb se tu kanë thi flokët, qoftë ajo për sebeb që nuk tu kanë thi flokët, po ke dëshirë. Mirë po thash, do të më largu gjyrës zezë, duhet që mos të i përngjan burri gruas apo gruaja burrit, duhet të zgjedh një ngjyrë që është në konform traditës së atij vendit, ndërsa te gratë shtohen edhe dy kushte. Qofse i lyn flokët, le të i lyn flokët e të mbulon, të i lyn e të zbukurohet burrit vet, e jo këtë dunjas dhe njerëzve në rrugë. Dhe qofse i lyn flokët, mos e lyn flokët sipas modës se dikuj që s'është për fesë tonë. Qofse realizohen këto kushte vëllezër të nderuar, atëherë lejohet me lyj flokët. Dhe çështja e fundit vëllezër të nderuar është pej traditës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka qenë edhe me lyj çerpikt edhe mbi sy, edhe në sy, e që quhet një farë ithmid, është një lloj guri që kur bluhet, bëhet një ngjyrë e mirë, edhe lyhet dhe zbukurohen syt.
Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se domethënë kur shkon dikush sidomos me flet që është mirë me i ly për shkak se edhe e kthjellojnë shikimin edhe i rritin qimet rreth syrit. Kështu të ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe e kthjellojnë shikimin, domthonë e bojnë më të kthjellt, edhe i rritin qimet. Realisht qimet e kanë funksionin e vetë që me të mbrojë ty, mos më hiq diçka në sy pe plonit e pe gjëra të tjera. Sa më qimet më të mëdha, mundësia që më mbrojt më shumë është. Po sa më qimet e sirpikut me qenë më gjata është më i bukur. Thjesht dobi të shumta që ka të bëjë domethënë me qimet dhe me sirpik që janë për rreth synit e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, domethënë ka thonë që sprish punë dhe me ly, domethënë me ethmid apo me ngjyrë të caktuar. Mirë po ajo që po du me përfundu vëllezër të nderuar dhe herë të çështja e flokëve, edhe kemi cekur domethënë në mësimin e kaluar sa i përket sa është sunet me i bajt flokët e gjata. Atë në qoftë se ju kujtohet, kam thonë se për me praktiku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe me qellu sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet me qellu duke realizuar dy kushte. Kushti i parë është me qellu formës çush e ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kushti i dytë me qellu në jetën për çka e ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë punë. Qofse njëra prej këtyre kushte mungon, atëherë mos thuaj se jem të praktiku sunetin. Në rastin konkret, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai ka bajt flokët, së është adhurim për uljen ndaj Allahut azza xhel me mbajt kështu, apo ka qenë traditë e vendit dhe nuk ka dashur me kundërshtu traditën e vendit. Padyshim është kjo e dyta, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka urdhëruar mi majt flokët e gata që ka urdhëruar mi majt mjekrën e me lshu mjekrën. Se me këtë dytën me mjekër i nështrohesh Allahut azza xhel. Mirë po mi majt flokët e gata nuk i nështrohet Allahut, mirë po ka qenë traditë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Siç është ja rrobave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pse i ka vesh në atë shoqëri ato rrobat që kanë qenë të vendit, kërkon nuk e kanë obligu, as vetë sahabët kur e kanë çliruar shumë vende të botës islame, nuk i kanë urdhëruar popujt tjerë më vesh si medinasit apo si arabt. Po i kanë lënë secili më vesh sipas traditës së vet, duke i pas konsiderat ato kushtet që e bojnë një rrobë halal apo haram. Edhe çështja e flokëve është e tillë të nderuar që nuk është sunet me i majt flokët e gata edhe me mendu dhe me thonë se me këtë për praktikon sunetin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka bajt këto për shkak se ka qenë traditë e vendit dhe asgjë më tepër, e me këtë për përmbyllëm dhe me thonë këto derse që kanë bëjnë me pamjen fizionomike të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me lejen e Allahut azza xhel do të fillojmë masanej me rrobat e tij kështu më radh. Lusim Allahun azza xhel që të na bëjmë për atyre që e dojmë këtë pejgamber, që e pasojmë këtë pejgamber, që na marr malli për këtë pejgamber dhe mësojmë sa më tepër për historinë dhe dukjen e tij pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe lusim Allahun azza xhel që të na bashkojmë me ta në ditën e gjykimit. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad.